antar të kryesisë të kësaj shoqate të nderuar, ikën në Tiranë për arsye pune, madje keni lëvizur edhe në vende të tjera, por asnjëherë nuk harruat vendlindjen, u kthyet këtu dhe çdo 16 gusht ktheni të gjitha ato zemra që janë jashtë, të gjitha ata banor që kanë shtektuar, takohen me njëri tjetrin dhe falenderohen, vlerësohen. Sot që keni ardhur për inspektim, përsëri është një vlerësim që rruga të bëhet dhe ata njerëz që do vinë atë dite mos kenë probleme me mjetet e transportit, por të shijojnë atë ditë gëzimin. Zoti ju bekoft dhe u takofshim gjithmonë kështu, gëzuar dhe këtë dolli e kam për të gjithë ju. Faleminderit, faleminderit. Mirë se na erdhe nën kryetari i parë i shoqatës Çermenika. Je më i vjetër i moshë dhe ke kontribute të jashtëzakonshme. Gëzuar administrator i njësisë administrative ore. Petrit gëzuar. Nën kryetari i shoqatës Agim Shera. Si gjithmonë nën kryetar Bashkimi Saku, kryetari i Lushjes Qani Kaca, normalisht omëlsira për në fund, themelusi dhe organizatori dhe ideatori profesor Gjeluka, Lula Zballa, kryetari degës shoqatës Librasht, faleminderit për organizimin dhe për suportin që bën jo për ne, po bën për Çermenikën dhe për shoqatën Çermenika. Gëzuar kryedaktori i gazetës Zana e Çermenikës Altin Gjeçi. Gëzuar, e vlerësoj maksimalisht punën tënde. Normalisht edhe nipi i Çermenikës, kryetari i Partisë Demokratike Zoti Vreta, që është kënaqësi e veçantë dhe është një njohës i mirë i Çermenikës, një kontributor, dhe faleminderit bujar që ti gjithmonë ke marrë pjesë në organizimet të vendeve të shoqatës. Gëzuar gjithë, sot këtu jemi për inspektimin e rrugës dhe për të parë nga afër të gjitha gjërat. Besoj që do t'ja kalojmë mirë. Data 16 gusht u vendos dita e festës Fushgurrës. Shumë faleminderit, gëzuar dhe e vlerësoj maksimalisht punën tuaj që bëni për Çermenikën. Unë jam krenar që jemi një staf i mrekullueshëm. Jemi të gjithë barabartë, gëzuar vëllezër. Pacim Samale. Hajde gëzuar. Hajde gëzuar. Gëzuar kryetari i shoqatës, gëzuar. Hajde gëzuar. Pacim gëzuar. Ju bëf mirë. Hajde hyrë me shtet. Respekt të gjithëve, ju bëf mirë. Do thonë pasojë që rrezoj qeveria. Ona thot për shkak të rritë sondani. Del një nga. Qa ka më shumë për shembull për Skopoja. Qa ka më shumë për sot se këtu.